Përshëndetje, mirë se vini si çdo ditë në shtëpinë tonë. Mirëmëngjes, mirë se keni ardhur. Mirëmëngjes Anjeza. Mirëmëngjes Flori, shoqë që ke shtuar lugët. Po, po, po. Ditën e sotme. Ti ke bërë shumë bardhoshe sot. Çka ndodhur? Sepse i ngjaj produktit. Për çfarë do flasim sot Flor? Unë mendoj Anjeza të flasim për një produkt, se ti e di që i vendosun produktet këtu kur flasim. Të flasim për një produkt që na kujton shumë fëmirin. E mban mend atëherë kur ishim të vegjël, ishin ca të beta kështu që ishte dita më e lumtur kur na i bënin prindrit dhuratë edhe vazhdonim ta thithim derisa të mbaronte. Unë nuk e di, ja kam harruar emrin si u quante. Ah, quhet qumësh i kondensuar, por në atë kohë nuk quhej kështu, ne për efekt reklame do ta quajmë kështu, se në të vërtetë është qumësh i kondensuar. Ah, nuk e themi dot atë firmën? Jo, nuk e themi dot. Jam e sigurt se ato që po na ndjekin tani e kanë kuptuar më së miri se çfarë produkti është ky që ne kemi përzgjedhur gjatë ditës së sotme. Për të thënë vërtetën, është një qumësht që ja kanë hequr ujin, është një vetëm koncentrat i qumështit dhe është shumë kalorik. Përdoret në mbëlsira, ngatime të ndryshme, e shumë mënyra të tjera që mund të shpjegojmë. Po ndërkohë, kohët e fundit mund ta gjejmë edhe me më pak kalori, pasi për ta ruajtur qumështin ishte një formë kjo e qumështit të kondensuar, të cilit i shtohej sheqer edhe aditiv të tjerë. Ndërkohë që tani e gjejmë edhe pa sheqer. Kështu që mund ta përdorni ende për të gjithë ju nostalgjikët. Kjo është një formë shumë e mirë Anjeza, duke qenë se së fundmi kemi parë që ëmbëlsirat bëhen vetëm me qumësht të kondensuar edhe shumë kalorik. Kemi filluar edhe t'i racionojmë ato, por ai pa sheqer është nga më të mirët, kështu që ja kursejmë vetes disa kalori. E pëlqen i madh dhe i vogël. Sot e kësaj dite un kam shumë dëshirë ta ha pas gjumit të drekës, sidomos ta ha frigoriferin, të marr një lukë të vockël edhe ta shijoj. Megjithatë, ne tani do të ndjekim historikun e qumshtit të kondensuar për cilin po flasim sot. Qumshti i kondensuar nuk është gjë tjetër por qumshti i lopës, të cilit i është hequr uji. Më shpesh ai gjendet në formën e qumshtit të kondensuar të ëmbël, me sheqer të shtuar i cili mund të zgjasë me vita, edhe pa u ruajtur në frigorifer nëse nuk hapet. Në vitet 1800 lindi nevoja për të kondensuar qumshtin pasi qumshti i freskët mund të përdorej vetëm disa orë. Kur u kthye nga një udhëtim që bëri në Angli, Gail Borden u përball me vdekjen e disa fëmijëve që u shkaktua nga qumshti i prishur i lopëve. Ai u frymëzua nga enët me vakum ku kondensoi lëngu i frutave dhe bëri të njëjtin gjë me qumshtin e lopëve. Kështu ai krijoi fabrikën e tij ku mblidhte qumshtin e papërpunuar të fermerëve. Kështu qeveria e SBA-ve kërkoi një sasi të madhe qumshti të kondensuar për ushtarët gjatë luftës. Për ushtarët ky ishte një racion i jashtëzakonshëm pasi në 300 ml qumësht të kondensuar merrnin 1300 kalori, 28 gram proteina dhe yndyrë dhe 200 gram karbohidrate. Kur ushtarët u kthyen nga lufta e përhapën fjalën për këtë produkt dhe në vitin 1860 u bë një produkt mjaft popullor. Në ditët e sotme, qumshti i kondensuar gjen përdorim kudo, sidomos në sektorin e pasticherisë. Ai përdoret në recetën e karameleve braziliane, në të cilën është përbërë si kryesor. Me këtë produkt përgatiten edhe karamelet në Mbretërinë e Bashkuar, ndërsa në Azi dhe në Europë ai përdoret për t'i dhënë shije kafes dhe çajit. Gjithashtu, ky përbërës është integral në kulturën e çajit në Hong Kong. Në disa zona në Azi, me qumshtin e kondensuar, lyejn bukën dhe e konsumojnë si tost. Në Skotësi, qumshti i kondensuar përzihet me sheqer dhe gjalp dhe krijohet një lloj ëmbëlsire. Gjatë epokës së komunizmit në Poloni, kanaça e qumshtit të kondensuar vendoset në ujë për rreth 3 orë. Rezultati final përdorej si krem për tortat apo vendose në mes të waferave. Po qumshtin e kondensuar e gjejnë edhe si përbërës në shumë pije të ndryshme, edhe alkolike i kombinuar me whisky, rum apo vodka. Jemi në këtyre kështu në studio, kemi ndjekur historikun e qumshtit të kondensuar, një produkt për të në vërtetën shumë i shëndetshëm,
përdoret gjithësisht në le të themi në ëmbëlsirë, por pse jo edhe në gatime të ndryshme. Dhe këtë do të na tregojë sot i ftuari jon, shefi jon Denis Kaçan. Mirë se erdhën në studio. Mirë se erdhët. Kënaqësi të jem pranë jush. Faleminderit. Kënaqësia është edhe jona gjithashtu. Edhe pse shikon vetëm nga 20 të fortë kënaqësi të jem pranë jush. Për ne është ka problem. Të bëj se kam, mos mos. Okej, kënaqësi. Nuk i ngelatri, po i duket çudi në fakt kur thot dhe dikush tjetër që është kënaqësi të qëndrosh afër meje, se është mësuar të qëndroj vetëm vetë pranë meje. Unë kam të kam kënaqësi, po çuditëm ti pse pas e kënaqësi. Denis, ke vendosur që qumshtin e kondensuar sot sa ta përdorësh në recetë të kripur? Po, në recetë të kripur, në disa trajta të ndryshme, duke kombinuar edhe shijet, duke ofruar atë, duke eliminuar sheqerin, mjaltin. Po, tani është bërë ky kombinimi i recetave të kripura dhe të ëmbla. Kripura të ëmbla dhe prandaj qumshti i kondensuar sot na bën të mundur të zvendësojmë këto, të eliminojmë kaloritë të tepërta. Po si ka mundësi, a shkon le të themi në këtë recetë? Patjetër. Gjen vend vetëm në këtë recetë që do bëjmë sot apo edhe në receta të tjera në gatim? Në shumë receta, në shumë. Sot do të trajtojmë tre receta të ndryshme, një antipast, një sallatë edhe një ëmbëlsirë me qumshtin e kondensuar. Edhe sallatë me qumësht kondensuar. E thot më mirë qumësht i kondensuar, më mirë e thot Denisi se sa ne që jemi përgatitur për ta thënë. Shohim përbërësit që ke shtruar në tryezë në një pjatë të madhe dhe i themi një nga një. Po. Atëherë sot kemi një antipast kakaleci me dressing. Dhe ke shoku guanjezë si edhe ti dressing i thua salcës? Dressing. Okej. Kemi kakalecat, kemi majonezën, kemi gjaltin, salcën e sojës, kemi mustardën, një karrot, perimet e stindës, brokoli, kungull dhe limonin. Dhe normale produktin e ditës së sotme, qumshtin e kondensuar. Do të bëj një pyetje shumë speciale, shumë pikante që ua bëjmë zakonisht shefave të mëdhenj. Po. Je për herë të parë në studion tonë. Po. Ke emocione? Jo. Ja nisim. E nisim. Atëherë, si fillim, duhet të vazhdojmë me karkalecat. Pastrojmë karkalecat. Pastrimin e karkalecave. Unë të ndihmoj me që të hedhim veturinat. Ti na mëso se si të pastrojmë karkalecat. Si filetohet karkaleca? Okej. Karkalecin gjithmonë kokën si fillim. Po. Në rregull dhe ka këmbët e vogla. Po. Dhe duhet ja kpusim. I shkojmë. A të fijen kamerakun si ja heqti? Do më thëmë, në basi ta kesh qëruar, a të fijen e zezë e heqti? Po, normale që të heqim. Denis, sa vite ke në kushin? Kjo është viti 5. Viti 5. Po. Në ndërkoj që më shumë je specializuar të këmbëlsirat, apo të pjatat e kripura? Tek fillimet e mija e nisa të këtë dyja, por kohë të fundit jam... Ku ngece? Tek pasiqeria. Ngece dhe pasiqeria? Po, ngece. Jo ngece, po aty më tërhoj që shumë arti i saj. Duke shumë fakt që je pasiqer. Ndërkoj që aqë më mirë që je pasiqer, gjatë ditës së sotme të gatuash me qumshtin e kondensuar, më mirë se një pasiqer nuk mund të realizon të receta, duke qënë se përdorimin më të gjërë të saj, kyllë qumshti e ka në pasiqeri, në ëmbëlsira. Në ëmbëlsira. Dhe kohë të fundit, në fakt, unë kam parë kombinimin në ëmbëlsira të tiloj qumshti duke u përdorur edhe në vënd të shërbetit, për shumbull një baklava e servirur. Po, baklava, ato baklavat në qumë është baklavaja e vitit të ri në shtëpinë e Florit, ka daifi gjithashtu, bëhet shumë i mirë. Por edhe në shumë njërë të tjera, njëzë? Shumë receta, ke këtë thjesht, mund t'i bësh, mund zvëndësosh, si që thamë për para sheqerin, mjaltin, këto, një produkt të vetëm, pse jo, edhe më të thjesht. Edhe në kafe, në qaj, dhe temi preferojnë shumë, sidomos atë me sheqer, për t'i shtuar edhe pak sheqer. Edhe atë pa sheqer. Dakord jam, po, edhe në qaj. Edhe me sheqer, për t'i dhëm pak sheqer, për ata që se pin kafen me. Ja, është kjo form. Është kjo, ajo pa sheqer. Pastrojmë karkalecat në këto momente. Tani në treg, nëse do të bini karkaleca, mund t'i merrni edhe të pastruar. Na e kanë thjeshtuar punën. Po jo deri në këtë pikë siç po e bën Denisi, apo jo Denisi? Të fije nuk e heqin zakonisht. Nuk e heqin, por kjo mirë është të heqet, sepse është... Mos nuk ishe implanti, mos të vura në sikletën me këta, apo? Jo, e kishtë në faktikisht, por është mirë. Jo, më kotë janë pjatat të shtrejnëta ato me kërkaleca, se kanë punë
për të përgatitur. Kam përshtypjen se është shtrenjt karkaleci. Kushton shtrenjt karkaleci gjithashtu. Po sigurisht edhe mundi për të gatuar një produkt edhe ai paguhet, ë? Patjetër, patjetër. Edhe qeraja e restorantit, drita, ujë. Edhe kosto e përdorimit. Rroga e lartë e shefit ndonjëherë, ë? Edhe nis, jeni çik të shtrenjtë, me sa kam kuptuar. Një shef mund marrë diku rreth 7-8 euro në muaj, kam dëgjuar. Një shef? Si qesh? Denis, ti ke studiuar këtu për... Po, vitin e kaluar përfundova shkollën hoteleri turizëm. U diplomova. Dhe sa e thjesht është të gjesh vendin në Shqipëri për sa i përket kuzhinës? Si u integrove? Fillimet e mia ishin shumë të vështira, me thënë të drejtën, sepse tregu punë nuk të ofronte shumë hapësira dhe kemi pasur shumë luftë, si ta themi, me artin tonë, duke kërkuar gjithmonë. Plus që duke ndjekur, duke bërë trajnime, duke kërkuar, edhe... E gjenë vetën më pas, mundi dhe puna nuk ikën asë njerë do. Gjdo kush i ka dëshirë dhe vullnet për të realizuar, diçka e bënë atë në gjdo moment, rëndësi ka vullneti. Në fakt, për thënë vërtetën... Dhe të punosh me pas tërti. Restorantet do ishin gjë me thjesht që duhet e egzistonit. Pak të në puna, le themi si shef ose si nëzimë është kuzhinier, do t'ishe me thjesht, duke qenë se vetën për këtë nuk vuajmë. Por edhe pësë është kështu a njëza, pas ka vështirësit e vetë. Ta diskutim. Ka shumë restorante, apë. Tani, përbërësit e tjerë që ju do të përdoni në këtë recet janë edhe perimet, brokoli, kungulli, karota. Ato në që formë do t'i servirës? Do t'i kalosh në zirje? Ato do t'i kalosh në zirje, në mënyrë që ka kemi kombinimin e pjatës më të letë. Me shumë gjyra dhe me shumë shije dhe me vlera gjithashtu. Normal. Jemi d'akord. Ok, ja. Tani, nëse doni të bëni një pjatë veçantë, keni blerë karkaleca në shtëpi, mund të realizoni kështu si që përrealizojmë ne me Denisin. Do tjetë një antipast ftuese për të shijuar një god verë të bardhë. Pra, kush është hapi dytë mbasi kemi pastruar karkaletën? Atëherë, hapi dytë mbasi kemi pastruar, të bëjmë zirjen e perimeve. Si fillim, marim brokolin. Do të ndosim nga pak, sepse pjata që do servirë është të thjesht për një person. I marim lullet të vogla. Dhe kungulli, ke dëshirë të të ndimoj unë, apo vetëm të da presim, se për ta qëruar... Te karota, sepse kungullin të da presim, ose edhe kungullin, por me rendë do të kalojmë në fije. Në fije. Po. Karotën. Karotën do të da pastrojmë. Denis, të pastrojë të gjithë. Pa i hequr bishtin, sepse duhet të tregojmë që freskin e pjatës. A, okej. Denis, të gjitha ëmbëlsirat në pasiqeri bëhen me qumësht kondensuar? Shumica po, përndore, sepse e tham që qumësht i kondensuar plotëson disa produktet të tjera. E kuptoj. Tani, si pas teje, se ne do të flasim edhe me teknolog më vonë në pjesën e dytë e emisionit. Si pas teje, është më ishë ndeshëm kjo formë i qumësht kondensuar, apo e qumëshën, le themi, qumësht? Si është më mirë, edhe si dalin më mirë të përgatiturët? Atëherë, me qofë se neve do bëjmë një mbëlsirë vetëm me qumësht, do të rojmë i të shtojmë sheqerin, mjaltin, një mbëlsuajs tjetër, diçka ndërsa këtu. Baron punë këllaj. Êshtë dhe qumësht i këtu, plus i kemi dhe mbëlsuajsin, e kemi dhe gjalpin dhe e kemi në një të vetëm. Êshtë akoma më thjeshtë, edhe është ndeqme normale. U përpo që duhe më të mirë. Si Lori, duhe një ponjë, jo. Kush? Kungulli? Duhe një ponjë o kemi kungulli? Si ka straveci e dikur në salatë. Nuk ka problem, e rrgullojmë edhe këtë. Gjithmonë në guzhina po në pasiqeri nuk duhet të qëjmë asë një herë dëmë, duhet të përdojmë, duhet të gjejmë metoda të ndryshme. Më duket se e gjeti kungullin. Karotën e kemi vendosur dërko që të zi... A do një 5 sekundë të kemi pas. Karotën e kemi vendosur të zjet, do të vendosim pak edhe brokolin, edhe kungullin, do t'i lëmë shumë pak në zirje, sepse ne e dim tashmë që ato mund të hanë edhe të freskta dhe mund t'i lëmë pak. Kungulli zjet shumë shpet, brokoli mund të hanë dhe freskët nëse është e marinuar mire prer holja, sa bukur i bëri Denisi. Okej, kjo ishte... A, kjo ishte ideja. E, mirë, asu nuk e kisha kuptuar, Flori e shumë në regull. A, mja njëta se deshmërat fike, thë që ka pimi bërë e këtë radhe, duhe shenë fete. Unë thjeshtë e qërova i shkreti.
Ja ti ka stravesi Flori, bëre gabim, mania për të kapur Flori gabim. Hajde, hajde, s'ka gjë se këtu jemi. Normalisht nuk qirohet kukulli. Pse s'qirohet kukulli? Kur e han të rriturit, kur e han të rriturit në pjatë, kukulli ka vlera tek lëkura dhe ka të butë se ishte. Një pjesë edhe e perime, për edhe frutave, vitaminat dhe vlerat ushqyese i mbajnë nën lëkuar, prandaj që nuk duhet çuar dëm. Kjo është e rëndësishme të konsumohen. Mirë, i vendosim dhe përbërësit e tjerë, pasi minutat fluturojnë. Atjetër. Je qirove këtë karrotën, Anjesa? Se ke. Po pse e ke të prerë në gjysmë? Se nuk na nxitë tenxherja me ujë. Vendosim dhe brokolin. E hedhim edhe specin, Flor. Hidhe edhe specin. Do ta shuaj pak me vertë kuqe. Edhe kungullin shumë pak sekonda do se është i prerë. Bukur. Okej. Okay. Po thuaj se pak e nga pak përbërësit e recetës... Po mbarojnë. Po mbarojnë. Tani. Për momentin, tani... Kur do vi momenti karkalecit, jam kurios. Së shpeti, por duhet të përgatisim njerë dressingun. Ah, okej, okay, shumë. Dressingun që duhet të bëjë kombinimin e shijes. Ja, kuptova. Okej. Okay. Është i ndërlikuar, apo është i thjesht? Është i thjesht. Është i thjesht. Urdhër. Faleminderit. Dhe do ta bëjmë me çfarë? Se këto kemi... salsat i kemi qef në shumë. Po. Majonezën. Po. Të gjithën ato? Nuk do të thotë që do ta përdorim këtë do një pjatë. Thjesht për rrezim dressingun. Domethënë, ose nuk do të thotë që do ta ham të gjithën. Po. Okej, okej. Thjesht për një dressing që realizohet me majonez, me mustard. Më pëlqen kjo kombinim i majonezës me mustard, në me mua. Ti kishe mbledhur edhe pak ketchup? Do? Edhe të kaloj disa patate të skuqura aty. Flori që na bëre. Lëng limoni. Lëngun e limonit. Vaj në ullirit? Apo jo, nuk duhet vaj ullirit? Jo, vaj ullirit jo. Me vajën e ullirit do të na gatuaj mirë, bukur, karkalecat Flori. Pa, pa unë gatuaj vetëm me gjalpa njëse karkalecat. Asje me vajë ullirit. Se duaj që ti lidhë mirë, kupton ti apa të shijen, ti karamelizoj, kur i tha. Hedhim dhe lëngun e limonit. Limonit. Dhe bëjmë për zirjen. Ky dressing është shumë e mirë për të kaluar karkalecat, për të kaluar edhe peshkun, sardelet, çuket, nëse i kemi bërë kështu krokante, apo edhe për barbunin e thekruar për mishin. Për mishin, për mishin, për një fileto pule ndoshta. Po për fileto gjici? Mund të bëj shumë për mishin që bëhet krokant, se shkuqet e... A, për të pulës, të kra pule, apo kokshët, po. Apo qepët e skuqër nga onion rings. Chicken fingers. Po. Shkin shumë shqiptarët. U zgjova, o në? U zgjova? U zgjova, mirë mëngjes. Për të shumë shqiptarët kërë përpikjen të klasin anglisht se japin dhe në mishat dhe teksi. Anca, do hajta onion rings. Anca chicken wings. Tani, i hedhim edhe soja. Edhe soja? Soja i jep shumë shijet mirë. Normalisht edhe me sojën shija duhet kultivuar. I heqim perimet, i kemi gati. Po, pa tjetër i heqim më falë se i vënohë. Për dhëro, Flori, dhe të ndimoj unë. Unë zakonisht i heqim me dorë, po hajtëm. Okej, dhe tani vim në momentin e qumës të kondensuar. Qumësin tani, që do bëjmë i qumësin e kondensuar? Atëherë është dressingu, qumështi i kondensuar, dy lugë nga qumështi, do t'i hedhim dressingu me njërë që të bëjmë kombinimin. A, është ai mjalti që hedhim her pas herë ne kur bëjmë dressing. Majonez, mustard, soja, kombinime, edhe në fund fare e thyen. Shumë mirë, në vënd të mjaltit kam përshtypjen fix. Bëra unë një ditë një salat në shtëpia njëza. Të duhet kapsa? Të bëhesha pak kreativ, jo në regullet. Thasht të bëhesha pak kreativ. Edhe bëra salatën për vete, dhe ndava dhe me ti me shoqe, dhe deshma odhi nga koka. Se kisha edhur qumësh të kondensuar. Tani nuk e dija është faj qumësh, dhe ishte faj im që së bëra mira të kombinime. Okej. Po ta kishim bërë këte emisionin për para bashk, jam i bindur që do të kisha qëlluar më mirë. Dressing për të shëshëruar kërkalecat me perimet e zjera. Në këtë rast është i realizuar me majonez, ketchup, me lëngën e limonit dhe me
dy lupë qumësht të kondensuar. Kondensuar. Okej. Ja, të këshim lënë më pak ungu të zije, sepse na u prish forma, po s'ka që... Okej, e rrgullojon, pa problem. Kjo është dhe dressingu. Po, ta provojmë pak? Tjetër. Flor, duhet ta provosh se s'bën. Apo do të më gjyesh karkalecin më pas. Jo, do preferoj ta karkalecin. Është shumë e mirë, është fantastike. Sugjeroj që ta përdorni, i keni hedhur edhe pak soje që ajo i ka dhënë shumë shije. Denis, bëjmë mirë të ecim pak më shpejt? Po, patjetër. Sepse e çfarë ka mall? Ka mall edhe kemi dy receta tjera. Patjetër dhe të kepja kënaqësin. Të filloja me karkaleca. Me karkaleca. Faleminderit. Si ke qefti, me gjalp o me vajullir? Në më thash me gjalp, po ndoshta duhen me vajullir. Okej, kemi edhe gjalpin edhe vajullirit, mund të bësh me gjalp. Me gjalp, me gjalp. Me pra se thash dyshova për një moment të veti, a bëhen me gjalp e për... Edhe do t'i marinoj me krip me piper, besoj. Pa, krip dhe piper. Mirë, ndërkohë ne bëhemi gati për dekorin e pjatës, për ta servirë, sepse karkalecat më shumë se një minut. Dhe kur i bën Flori, bën edhe më shpejt. Normale. Pas. E shikon? Ja. Punon edhe me një kapse kështu elegante. Unë zakonisht me dori edhe. Me të disi edhe një dhe ta imponon elegancën dhe njërë. Pa, si s'morë të kakareca më tepër, mora. Ju e dini që unë zakonisht kur s'kuq shumicën i prish. E diti Denis për qafua ju në këtu në studio? Tjesht për qështje racionit. Jam bërë gjitha shefat gëtuen me kursim. Dhe pjatën e madhe, që tanë gjithë, të gjithë, naqesh. Në më thënë, në qofë se nuk e atë gjithë, në qofë është nga gjumë e haprapë. Si të shbëjmë me qumëshin e kondensuar. E disa shionë, Flor, më besa. Sidomos në fundjav, nga i gjumë i drekës është... Se në ditët e javës nukëse? Edhe Flor. Të lutëm me një lukë. Qëfar loj lukë? Një lukë gjelle. Një lukë gjelle, po. Kemi ande nga Ana e Florit. E, po nuk dëgjojmë për momentin se jam i përqendruar këtu. Urdhra. Si po ti bëj karkalecat? Mos thua se ma prish receta e Florit, sa ajo tha një nga prish shumë mirë. Vendosi pak në këmbë që ti pishet dhe pjesa. Po, patjetër, pa ja ti pjek një nga krahu. Në rregull. Interesant, kjo se kisha parë ndonjëherë që tu çantë dhe tu vendosin në këmbë. Po. Edhe në furrë mund të rrinë ashtu shumë bukur. Rrinë, po. Fix. Bravo Flor. Kjo ishte ideja. Bravo. Bravo, e diti ku të thëmë. Okej, tani jemi në momentin e dekorimit të pjatës. Bëjmë kompozimin. Shtrojmë salsën me majonez, me ketchup, me lëng limoni, me pak soja dhe me dy lukë të qumshtit të kondensuar. Dhe hedhim. Dhe nuk të shkon ndërmend që për shembull ky dressing është realizuar me këto përbërës. Kur e provon shijen... Marim karotat. Do të presim dhe kakalecin. Për kakaleca. Brokolin. Se ka që ishte pjata? Po. Është pjatë se kuzhinë molekulen transe në domik. What? Është pjatë mishullin. Po mu më thanë që ishe nga Tirana, se mendova që të këshin marrë nga Franca. Gati, vendosim edhe kargalecat dhe e servirim këtë pjatë. Tani ti e monton vetë se duhet të vinë në profesionin tënd. Dhe me shije shumë të mirë delikate. Një pjatë delikate, ëh? Bukur, bukur. Sa kolaj kanë këta shefët, e bëjmë pjatën, edhe kamarieri do të bëjë cirkë për të shkollë të tavolinë. Nuk është e zihet, nuk është e thotë njëri, po si të qojë? Pas kamarierit, stresi është dhe klienti që do i duhet të ha pak, paguan shumë dhe merë vetëm një kafshat. Denis, të lumë shinduar dhe falimderit shumë për të mrekulli, hedhim dhe pak piper të zi, mund t'i hedhim dhe pak piper të kuq. Dhe voila, të provojmë pak kamarierin e, pas postoj tek vëndi bukur. Pjata është gati. Ja. Të lumë shinduar, Denis. Të lumë shinduar. Dhe ndërkohë, ne tani do të shkojmë në një klip
ku do të flasim për mënyrën se si prodhohet dhe si realizohet qumshti i kondensuar. Sot do të flasim për qumshin e kondensuar, një produkt që gjendet gjërësisht në pasqyrit tona. Jemi me specialistin e industrisë ushqimore, Alfred Ockën. Përshëndetje. Përshëndetje. Ju do na flisni për këtë produkt që gjendet në pasqyrit, por gjithashtu është një produkt i njohur për ne edhe para viteve 90. Po, qumshi i kondensuar si historik vet ka filluar në viteve 800, mesin e shekullit 19, dhe është në fakt një qumësh që vjen me origjinë nga qumshi i lopës. Por ka dalë si nevoj e konservimit të qumshit. Në ato kohë nuk ishte metoda tjera konservimi dhe për të rritur jetë gjatësin, u pare nevojshme koncentrimi i qumshit. Qumshi kondensuar në vetë vetë është thjesht qumësh e cilit i është larguar pjesa madhe lakështis, duke u koncentruar në lëndët e thata. Dhe ne e gjemë qumshi kondensuar qoftë në gjendje normale, por gjithashtu edhe me sheqer të shtuar, apo jo? E vërtet. Në fillimet e veta, qumshi kondensuar është prodhuar në fakt me sheqer, me përmbajtje sheqeri, 23% të masës, ose kështu. Por më vonë, rreth 30 më vonë, u bë industrializimi i këtij edhe pa përmbajtjen e sheqerit, vetëm qumshi kondensuar. Në recetat e pasqyrisë është i favor për shkak të koncentrimit të tij, nuk ka përmbajtje uji, ka shumë lëndë thata dhe i përgjigjet recetës pasqyrisë shumë mirë. Në një farë mënyrë nuk transportohet ujë, por është masë e thatë, qumësh dhe proteina. Dhe ju thatë që ka lindur si nevojë për të ruajtur sa më gjatë qumshtin. Po si ka ndryshuar ndoshta procesi teknologjik që në ato kohë edhe deri në ditët e sotme? Fillimisht qumshi i kondensuar bëhej në mënyrë si të gjithë prodhimet artizanale, duke u zier në enë edhe duke u larguar ujë. Pastaj në rreth viteve 830 dhe më vonë në vitet 900 u industrializua duke bërë prodhim industrial, në kushte industriale. Dhe që atëherë ai në fillimet e veta ishte në paketim metalik, konserv. Më vonë dhe në ditët e sotme është në 2-3 lloj paketimesh, është në paketim kartoni tetrapak, në paketim metalik, edhe në tubeta. Në përgjithësi qumshi i kondensuar me sheqer është në tubeta. Dhe cili nga paketimet është më, mund të themi, më cilësori? Ndër paketimet më cilësore është paketimi me teneqe dhe paketimi me tetrapak. Ai me dozë me konserv, në përgjithësi nuk është shumë praktik për hapjen e tij, ndërsa paketimi me tetrapak është jashtëzakonisht praktik. Qumshi që kemi në tavolinë është importuar nga vendet e Evropës Qendrore, Gjermani, Poloni, vende të cilat njihen për prodhime të larta qumshi dhe për kualitative. Përveç sakullorës, në produktet tjera duhet të lagët, të shtohet ujë i hequn për para. Ajo është tjetër formë konservimi, është hequr ujë që përrijet gjatësinë të madhe, ndërsa qumshi kondensuar është në gjendje të tillë që mund ta përdorësh direkt në receta. Dhe konkretisht në pasqyri për çfarë përdoret? Janë disa përdorime në pasqyri, takullorja, në recetat e trileçes, në kremin e ftohtë, kremat e pasqyrisë, të shkuquar kremat e pasqyrisë. Favori i përdorjes të qumshit të kondensuar është thjesht sepse ai ka përqendrim më të lartë të lëndëve të thata të yndyrës, pra nuk ka përmbajtje uji dhe kjo lehtëson pasqyrin që të realizojë recetat e veta në kremin e pasqyrisë për shembull. Po në përdorim familjar, dikur e përdorim thjesht ashtu siç ishte, duke lyer një Facebook apo jo? Në përdorim familjar varet nga ai përdorim, gjithsesi në përdorim familjar mund të hollohet në përmjes, mund të shtohet në cornflakes, mund ajo është sipas dëshirës, por është produkt familjar. E gjem shpeshherë edhe në kafe. Pra nuk kemi një macchiato normale, me qumësht normal, por me qumësht të kondensuar. Po, përdoret në sasi më të vogël për kafet, sepse qumshi normal i lopës për ka përmbajtje të lartë ujë mbi 80%, dhe për të mos devijuar ose mos ndryshuar shijen e kafes, mund të hedhësh sasi shumë të vogël qumshi të kondensuar, që është i përqendruar në shi, edhe në aromë, edhe në yndyrë. Dhe momentalisht kemi vetëm qumshin me sheqer dhe pa sheqer, apo vitet e fundit janë shtuar edhe lloje të tjera? Jo, kryesisht janë këto dy lloje qumësh të kondensuar. Qumësh i kondensuar me sheqer dhe qumësh i kondensuar pa sheqer. Në fraksione të ndryshme yndyre, duke filluar që nga 4% deri në 7-7.5%. Pra ndikon edhe yndyra tek ngjyra se shpeshherë gjem pak më të verdh apo më të çelur. Kjo është nga qumshi, varet nga qumshi lopës, duke u koncentruar logjikisht ngjyra theksohet më shumë ngjyra e verdh. Qumshi lopës ka ngjyrë natyrale të lehtë të verdh. Duke u koncentruar, duke u larguar ujë, prani e ujit, qumshi merr ngjyrë më të fortë të verdhë.
Dhe sot ne kemi shumëshmëri qumshti në treg, të pasterizuar, të gjitha format. Pse duhet përdorur edhe qumshti kondensuar? Është alternativë më e thjeshtë dhe më e përqendruar për të kursyer kohë në receta dhe për të bërë recetat më thjeshtë. Edhe qumshti kondensuar është padyshim i homogenizuar dhe i pasterizuar. Është i pasterizuar deri në 100 gradë. Është një qumsht i sigurt, gjithashtu është homogenizuar për mos pasur ndarje të yndyrës. Është një trup homogen. Dhe nëse mund të flisim pak për pjesën e yndyrës. Nëse ne duam të bëjmë një mbrëmje me pak yndyrë, nuk duhet të përdorim të qumësht apo jo? Ai që bën edhe Anvisa Shpiake dhe specialistin në pasticeri bën korrigjimin e recepturës. Nëse do marrë një qumësht me 4% yndyrë, ai merr parasysh përdor më pak yndyrë të shtuar si gjalp ose vaj. Nëse qumshi është me 7% yndyrë, thjesht do bëj korrigjimin e recepturës. Kjo është e mirë qumshit të përqendruar, që ti nuk ke nevojë të përdorësh edhe yndyra të jashtes ose i redukton ato. Dhe nëse mund të flasim pak për jetgjatësinë, ky lloj formati për sa kohë mund përdoret? Qumshi i kondensuar në vetvete e rrit si proces teknologjik e rrit jetgjatësinë e tij, sepse është kondensuar dhe është larguar një pjesë e madhe e ujit. Në vetvete përbën një rritje jetgjatësie. Paketimi është një element shtesë në rritjen e jetgjatësisë. Dhe ku duhet ruajtur? Në frigorifer? Qumshi i kondensuar, i paketuar, i pa hapur, nuk është nevojshme të ruhet në frigorifer. Në momentin që hapet, ai duhet të ruhet në frigorifer, sepse është i ndjeshëm ndaj agjentëve atmosferik. Gjithsesi duhet të orientohesh me rekomandimet e paketimit. Dhe pasi hapet ky format, për sa kohë mund të përdoret? Kjo varet nga receptura, sa shpejt do e konsumosh. Në bare nga për kafe, në bare kur e hapet duhet patjetër të ruhet në frigorifer në kushte të ftohta. Duhet ndjekur. Po besoj se për 2-3 ditë mund të përdoret. Logjikisht po. Qumshi kondensuar me sheqer apo pa sheqer përdoret më shumë? Në pasticeri përdoren të dyja, në recepturat me sheqer duhet llogaritur si me yndyrën edhe përqindja e sheqerit që përmban qumshi kondensuar, ndërsa në përgjithësi në bare dhe në kafe përdoret qumshi kondensuar pa sheqer. Qumshi koncentruar i kondensuar, duke qenë i koncentruar në vlerat e veta, atëre ka edhe shijen, edhe aromën i ka më të koncentruar. Kështu në një sasi të vogël në kafe, ai sjell gjithë ato vlera që do sjellë te një sasi e madhe me ujin e shtuar brenda. Dhe normalisht kjo kafe duhet pirë pa sheqer. Pa sheqer. E vërtet nuk kishte nevojë për sheqer. Zoti Alfred, shumë faleminderit për këtë informacion që ndatë me ne. Ishte kënaqësi edhe për mua që më dha rastin të sqaroj që qumshi i kondensuar nuk është gjë tjetër përse me prehardhje nga qumshi i freskët, me shumë përdorime, qoftë personale në anvisat, edhe në bare dhe në receta pasticerie. Faleminderit. Përshëndetje, unë jam Anjeza Maja nga emisioni Në Shtëpinë Tonë. Ndërsa unë jam Floriana Galliu. Për të regjistruar në kanalin e Top Channel në YouTube, klikoni këtu. Ndërsa për të ndjekur videot më të reja të emisionit tonë, klikoni këtu.